Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Një ditë isha duke bisedu me një shok, me një gjematli, i cili ma parashtoi një pyetje shumë interesante. Pyetja e cila kohëve të fundit ka fillu që cilët në mezhliset e tona, në tubimet e tona. Edhe më tha, shijat a janë ehli sunnet. Dhe dyta më tha, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a ka pas shija? Dhe tëtë, a ka pas shok për nga mejtë të sërëm, të cëtë kanë qenë shia në atë ko. Unë duke mas dashët hi në detajet, ja të regoj dhe tëtë besimin e prisht të shijave, duke mas dashët hi në detajet se ata, jo që nuk janë ehli sunet, a që kanë të bëjnë diçka me islamin, ja të regova një ras që e pata ndëgju prej një hoxhës në tokat arabe, i cili me një ndodhi apo me një rast, me një debat, me një shit, i kishte pas marrë me vete papuqet e veta. Papuqet e veta i ka marrë në kra. Edhe mes tjerave duke debatu me atë shien, me atë kundërshtarin, edhe ai e pyet thot, çka është kjo punë, i thot, në debat e ke marrë me vete papuqet. E ki hoxha i cili ishte suni, i cili ishte hoxh i ndershëm dhe i mirë, ja këthën këti i shiitit, i thot, kam dëgju se në kone për nga meri sallallahu alaihi wasallam, një herët ja këshin vjet papuqet shiitet. Dhe bëdo një shiit, ja ka vjet papuqet për nga meri sallallahu alaihi wasallam, në kohën e vetë. Edhe ky shia ja këthën për gjyqen, thot, mos falësat palidhe, në kone për nga meri sallallahu alaihi wasallam, s'ka pas shia. E ky hoxha ja këthën, po atë thot, të qka lip këtë tani. Me çfarë gjëje do ta lidhësh besimin tënd, imanin tënd me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pasi që në atë kohë s'kan ekzistuar shiat. Pasi që në atë kohë do të s'ka ekzistuar këtë term. S'ka ekzistuar këtë besim. S'ka ekzistuar do të thotë kjo fe. Atëherë çfarë kërkon e tani? E kjo është një përgjigje shumë interesante, për cilën përgjigje dhe vetë shiat janë të vetëdijshëm, por mundon që njerëzve tua dredhojnë fen, tua përzin besimin, tu aprishin imanin dhe akiden e shëndosht, që që themi se ata nuk kanë të bëjnë me islamin nës një pik, nuk kemi asgjë përbashkëta me te në fej, në akiden, besim, bila edhe në qështet e fikut, edhe namazit tira dalon për e tonit, edhe në shtylla, edhe në vajjibe, edhe në sunete, edhe në gjdo sent, edhe abdesin e kemi ndryshe, edhe abdesin me ta e kemi ndryshe, që që a bëjmë me dije muslimanve se dalimi mes islamit edhe fesë së shijave dhe tëtë është tej për i madhë, së që nuk ka shonsa në asë një pikë që t'i bashkësh ata. Lusë Allah në zëzhe që gjithë besimtarve të arrujë besimin e tyre, imanin e tyre, akidin e tyre të shëndosh, dhe kështu dhe në atë formë të amër edhe emanetin e fundit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.